Ja ku jemi rikthyer pra, ekipi i Shkupit është shpallur kampion në Superligën e Maqedonisë së Veriut pas plot 21 vitesh duke kthyer për herë të katërt, po themi, në historinë e tij, fitoren e kësaj kupe dhe i ftuari i Lej Krajës ka ardhur pikërisht nga Shkupi në Tiranë, sepse ai është Omer Bunjaku, drejtori dhe këshilltar sportiv i klubit Shkup. Përshëndetje, mirë se erdha. Na i si që në erdhe nga Shkupi deri në Tiranë, është ndër më gjatë që kemi patur në emision, kemi patur në Kërçimin, Izmir Smailin, dhe Omer, nuk e di tani kush është, Izmir është më i gjatë, ju ka kaluar, pas ta i jeni ju të Kërçima, aty, kokë në kokë. Nuk jemi. Sa i gjatë jeti? 2 metra, fix. Fix, 2 metra, duke është më i gjatë, mos ga poj një më i gjatë. Jo, 2-4 kemi pasur, kemi pasur. Izmir, ka qenë shkotra. E kemi bërë kështu. Unë kam një privat atje për shkodrës, të parat e tome, kështu që... Por le të themi që ngjarja e fitores ka ngritur qytetin në këmbë me festimet që pasuan këtë fitore dhe me një koncert madhështor në qendër të qytetit të Shkupit, pjesë të cilit ishin dhe shumë emra të njohur të artistëve shqiptar. Në fakt, këtu sot Omeri ka ardhur sot sepse menjëherë mbas kësaj këtij emisioni do festohet një tjetër festë madhe Tirana. Kampion dhe është në fest, besoj. Ajo, ai ndaj ka ardhur, unë jam e dyta. Po, okej, gjithmonë është në çdo kur, në çdo derbi është Omeri, në çdo vendimin që ka Tirana. Sa mirë. Do flasim edhe për këtë Tiranën, po them këtë pasionin tënd. Kështu që si arritet në niveli kaq të lartë. Dhe pas si 21 vjetës. Dëgjoj, Shkupi skuadra ka një histori shumë të veçantë, se ka vetëm 10 vite që njihet me emrin e Shkupit. Në emrin e Shkupit. Po shumë saktë. Si jeni ndjerë me këtë arritje? Ta filloj me këtë pjesë, ndoshta edhe opinioni nuk e din saktë, por faktikisht duke marrë parasysh kohat dhe si kanë qenë periudhat e atërshme në ish Jugosllavi dhe në komunizëm në Maqedoni, gjitha lufta ka qenë në qytetin e Shkupit dhe qytetarët shqiptarë në qytetin e Shkupit gjithmonë kanë qenë të shkelt me një të shtypur me një çfarë forme dhe edhe në sport dhe në çdo lëmi tjetër ku pikërisht në sport kemi pas problem që të kemi një emër shqiptar të klubit, një emër që frymon shqip dhe kjo ka qenë pengesë dhe kanë qenë kushte ato të para tonë që na kanë tregu se kur kanë shkuar për më regjistru emrin, që i kanë dhënë 3 opcione, kjo, po mirë po gjatë gjithë historijës, faktikisht histori 97 vjeqare, gjatë gjithë kohës edhe pse ka pas një emër slogan, një emër Jugoslave, gjithë tifozët, pasi që tifozët janë gjithë shqiptarë, dhe gjithë kohës e kemi quajtur Shkupi, dhe falë politikave tani që janë më ndryshe, dhe kemi arritur të abojmë një emri Shkupi, ku besoj që akonë suksesi maj ma se sa i kampionit, edhe për që kemi qenë kampion. E pas e një djegur atë, e pas e një djegur. Me plot kuptimin e fjallës, ha? Ka qenë shumë atmosfere mirë, atmosfere festive që i ka mungu, edhe ju ka mungu Shkupianve, pas 21 vite kemi arritur të asjelim... Në zbëllu pak detajt e feste, sepse ti ki organizuar feste, është dashur disa javë, disa javë më s'ka po. Disa javë dësha jo, për të përgatitur. Apo e dinë, s'di që kam gjithë. Kemi qenë për 10 pikësh. Po, kemi qenë bëndë ma shumë, ka qenë shkuptu. Kemi qenë shkuptur 5 javë të fundit. Sa javë para matematikisht e morët veshë? 4-5 gjyre më s'ka po, shë bashtu. Po, pa e shumë. Paka shumë ishmi njëta gjithë kohës e me diferenës dhe pikë. Qështë e njyra, shumë parë dhe plu... Kemi një bashkëpunim shumë të mirë vlazarove edhe tifozët e në si klub dhe po fatë më mirë këtë vitë të dy ekipet kemi dore kampion. Fantastike. Tani, sa vështirë është, okej... Për festën, së të thasë. Për festën, mi jemi mundu që të bëjmë një fest sa më të mirë, që të vëtojmë gjithë shtetarët, kemi pasë këngëtarët e stradës të Shkupit, po i kemi pas të ftuar edhe Ledri Vulën, ku ka qenë një qfar moto dhe tifozëve tonë gjatë gjithë kohës, gjatë kësaj sezonës, me disa këngë të ati, 100 probleme së në nëllë, dhe këto një qatë historikisht, dhe pikërish pra të prumë Ledrin, dhe falenderojmë edhe që dhe ishte tjesë pjesë. Edhe këni djekë qytetin, si që ka hije. Shumë dhe jemi ndje shumë krenar, kur i shifshmi të gjithë ato të rije, të vjetur, tisa të përqesë, tisa me lotë gëzimi dhe ishte një emocion shumë i ma. Dhe me qenë se po flasim për 100 probleme. Kanë probleme skuadrë qiptari në Maqedoninë? Sa pengesa kanë, a parë gjikohën? Kemi pas shumë pengesa. Me plotë kuptimin e fjallës, mui me thonë që klubet qiptare në Maqedoninë, federata ndaj aty e ka qenë sukur
njerë ka për ne, jo sukur non, po tash kemi arritur që edhe kryetari Federatës Tjese Shqiptar, jo që ajtë diçka të nëndimon, diçka ma shumë, po bolë që nuk i kemi ato pengesat dhe jemi të barabar të gjithë atje. Kanë fillu edhe gjatë edhe në komtarën e Mastunijës, tash ftohen edhe tre shqiptarë, dhe pikërisht kjo është Chelsea... Edhe nga ekipi ujë. Edhe ka ekipi ujë, po pikërisht kjo është Chelsea kryesori i sukseseve të komtarës Mastunijës që i ka këto arritje tash për momentin, ka një 6 apo 7 lojtarë që janë... Për ardhë shqiptarë. Qim shqiptarë, 100% shqiptarë. Dhe këtu është ajo... e mira atje që po hefë. Federata që ne që nuk silet mirë, sepse ju kryetarën e parlamentit e keni shqiptarë. Pra keni disa element, apo këta ndikuan që... Pikërisht, kjo është... Nuk në favorizojnë se na... Ne nuk e thojme që jemi të marrë diçka, po jemi të rikëthyt diçka që është e jonja historikisht. Njemi atje të mbaba dhem të shqiptarët. Ti vetë sa vite ke që angazhohesh me skuadrën? Unë presedi vetin, jam të klubi familjarisht atje, kam qenë edhe vetë si tifozëve, tani kam qenë edhe në kryesi, kam drejtu vetë, kam qenë një kohë edhe pronari klubit, jam 4 vite drejtor, gjatë kësoj, kjo është viti 5, gjatë 4 vite kemi dollë, vazhdimisht në Euro, vitin e 5 jemi shpallë kampion. O, sigurisht, si janë ndjesit, kur je brënda sfidës kaq të madhe, do me thënë, të një skuadre e cila... Sigurisht ka kaluar momentet vështira dhe 21 vjet më pas arrin të sjelli... Seriozisht, vështirësit të mdoja, pasi që nuk është letë të arikthesh një titull, të mungon, do është edhe prevoja pas 21 vite, do është të mbojsh atë hapin, se do është kjo ka qenë një sukses i joni, që në fillim e kemi bo një shkuputje të pikve ndaj kundështarve dhe nuk e kemi pasat presionin e madhe, presionin e kam pas kundështarët tjerë, që të gjithë kohës ka qenë kjo avantajja e madhe dhe në ka letu shumë, po momenti kryesor thash... Ishte ditë juaj, që në fillim, që fa një kohë? Kemi besu që kjo është viti... Te ke investimet që këni bërë me lojtarët, te loja, kush ka qenë në projektit, po thamë, projekt ma di sa vjeqar me gjithë... Sa vjetë ka që punoni, po themi, për këtë momentin? Po, thashën e, prej si jam drejtor dhe kemi bo këtë plan, 4 vitet e para kemi arritin të daljem në Europë, se shkubit ju mungoj këtë dalja në Europë, vazhdimisht po luem në Europë, verën e kaluar... E dhe financiarisht ju jep ndihë? Pa dushim, verën e kaluar, arritum të kaluem një gjiro ku për fatë mirë të unin në arra një ekip shqiptare prej Kosovës edhe e kaluem me leci tani, patëm një kundështarë shumë të fort, Santa Clara. Se parë shikoni në Evropë, si ju e keni pak pëngesë Evropën, do një herë në ato fazët e grupeve. Ata ju thëjshë adhe shokve të Tiranës, edhe në edhe Tiranë jemi në atë pjesën ku jemi, nuk jemi për ato favoritat dhe tukre më parasy se qëfar këndërshtarë janë në këtë pjesën tjetër. Êshtë e vështirë që të më duhet shumë fatë, po... Një nga pytit e para që më ka bërë Omeri është, okej, me cilin skuadrë jenë në Shqipërë? Po në Macedoni, se mos thuj që jenë me Shkendinet e Tovës. Se pasaj të kanë, tani në shpiko pak të rivalitet. Êshtë realisht vetëm në sport, apo edhe në realitet, sepse realisht jeni dy skuadrë shqiptare dhe në praktik duhet të jeni afër me njëri tjetërin. Në logik. Ashtu dhe duhet jetë. Si vetësht ashtu dhe duhet jetë, po... Si të them, ndoshta ajo mungesa që nuk janë kërë e qyteti dhe vazhdimisht, jo vetëm në sport, për e kanë ato problemet, i kanë edhe në sfida tjera, në fakultet, në shkolla dhe gjdo kënë tjetër, ku pra po këthejna në politikë, në të kaluar në fakultet shqiptarë në Shkupës s'ka pas shansë të hapet e që. Kanë lejun të tovë, pasi që ato kanë thonë këte okej, po kjo pjesa këtu shkupi për e qyteti, jo këtu. Kemi pas probleme me shkollat, kanë pas emrat shqiptare, gjitha emrat, shkolla kanë qenë gjithë shqiptare, por nuk të kanë leju të kesë emrat shqiptare. Shkupi ka disa skuadra dhe ju jeni ekipi shqiptar, apo shkupi ka vetëm një skuadra? Jo, ka një skuadra. Shkupi, klub shqiptar ka vetëm... Klub shqiptar. Po flasë për skuadrë tjetër në Super League? Ka shumë. Kapra. Si që kemi në Dietë të Tovës, Zonjën, që kemi në Tirana, Dinamo, Partizani. Shkendia të Tovës, kjo
Po da Shkëndija është, Partizani Tirana, Dinamo. Po nuk është derbi një qyteti, është derbi me shqiptarëve. Seriozisht ne po foli si klubet e tifozët e gjithë, ne nuk e shohim si rival Shkëndijën, pasi që jo për ata që Shkëndija shumë një klub shumë vonë ka formuar, dhe gjithë kohë se kemi pas na pikërisht kundërshtarin që është Vardari, ekipë i qytetit Shkupit dhe atë ka marrë edhe shteti, ka marrë të gjithë ato, ku ma të kemi pas rivalitetin më të madhë, ku e gjithë të tova, me plot bindje, tham, kanë bërë tifën ato vite, ku Shkupi u garojke me Vardarin, me kështu me radhë, që ka qenë vetë klubi vetëm Shqiptar që kanë garu në ligë të parë. Tani është truar konkurenca, është po një gjithë mirë, është skuadrë shqiptare udhëzojnë shpesh herë. Kështu që në kampionatin e Maqedonisë edhe është një gjë pozitive. Shumë mirë, është shumë mirë. E kemi edhe Strugën, e kemi edhe Renovën. Këtë vit jemi dy ekipe shqiptare që dolim në Europë, po dy vite me radhë ishim tre ekipe shqiptare që i vendi i parë, i dytë, i tretë ishin shqiptare, është shumë ndjenjë e mirë, po se që ka ndryshuar shumë senë. Po pjesa financimi, si funksionon ekipet shqiptare në Shkup? Ne kemi një sponsor prej Turqisë. Po ka edhe sponsora më të vogla prej Shkupit, po ajo Bartholomë kryesora prej Turqisë ku dim të menaxhojmë, duhet të jemi shumë realistë, Shkëndija ka një buxhet shumë të madh se tonë. Shkëndija dhe i buxheti është reflektuar, është një buxhet, ndoshta ka buxhetin më të madh edhe pse këtu klubet në Shqipëri edhe në Kosovë, pasi që në rajon tash. Po, padyshim që po, kemi arritur që ta bëjmë një ekip të mirë dhe ta zdrojmë një. Po me akademinë si jeni? Prodhoni ju apo i merrni gatshëm nga Shkodra, se Shkodra vetëm prodhon, po. Prodhon, më është vërtet. Është prodhon shumë vërtet. Shkupi ne si klub për momentin kemi përmi 500 fëmijë që ushtrojnë. Dhe tash tash më për momentin nuk kemi ekip park, keni problem nga ka edhe prej të rinjve, po nuk ai bërthamën e kanë prej më shumë prej vrenëve të huaja që kemi marrë, po edhe këtu është një çfarë politike e jon që çdo vit po arrim që të çesim lojtar me cifra shumë të mëdha për në rajon, ndoshta edhe në Shqipëri kemi arritur ne të çesim. Po këtu në Shqipëri shkojnë më shumë në Kroaci për shembull. Ne kemi destinacion, kemi shit në Rusi, kemi shit në Turqi, kemi shit në Belgjik dhe gjatë rezultatet. Kemi pas shumë rezultate mirë dhe fati mirë. Jeni aktualisht në kërkim të blerjeve të reja për ekipin për këtë sezon? Po. Tu kemi me në emër do na thosh. Jo, ato se zgjojmë për hir të që do kanë kontrata dhe për klubet në. Mos do na marrë se fenë kim duket. Se fenë kam shumë mik. Jo vetëm se fenë, po të gjithë ato lojtarë, dhe ato Maqedoni janë qenë të mashtu janë shumë shumë mirë. Sigur do. Se po bëj, se na ecë këtë vit. Tirana nuk e ngatmoi. Tirana nuk e ngatmoi. Jo, as Tirana ne jo. Po do një klub tjetër. Ibrahimi për shembull. Po. Edhe Ibrahimin e kam mikë edhe. Do më thanë si, okay, nga superioria, do merrni ndonjë lojtar? Këtë mund ta zbulosh. Shikoj, Shqipëria ka shumë lojtarë kvalitet, po nuk dihet deri në moment të fundit kjo faza e transferave është edhe këto pjesa se zakonisht lojtarët presin se të gjithë të ikën jashtë Ballkanit, të ikën në Europë, edhe këtë opcionin Shqipëri dhe Maqedoni, Kosovë, këto e lojnë opcionin e fundit, si duhet të presim deri në... Kjo është e kuptushme. Nërë të tre opcionit, kush është opcioni më i mirë? Oke, duke krasuar me Kosovën, me Shqiprin dhe me Maqedonin, për një lojtarë. Si kampionat, gana financiare, për të zbuluar, si trampolin, për të arritur në një kampionat tjetër. Lojtarë duhet të shofin kështu, pasi që për momentin shumë e vërtet, që Kosova po na kalon me cifrat shumë pimrimi, sa të sapi pagun lojtarët, është ka kalon dhe Shqipëria. Shqipëria është edhe ma lartë se ne klubet në Maqedoni, po ato lojtarë jo bëjë apel që të shofin prej Shqipërisë, lojtarët ikin shumë ma let në Evropë, i Maqedonisë po, për pi Kosovës nuk ka shanset të delë dikush të dëpërdoj, pasi që ajë Kosovë e ka të nivellin shumë atë ullë dhe gjithë letarëve të riu kësha referu o në Shqipëria dhe o në Maqedonisë, që për një të arinë të shka ma shumë. Mundi bëjë pytje? Pa tjetër që po. Sa i përket formulës, pak në Shqipëri ka disa vjetë që po aplikohet Superliga me 10 skuadra, me disa faza, dhe kjo prodhoj në shetë forta përgjithsisht. Ke juve si është aktualisht, sa ekipe jeni dhe... Të ne ka qenë ndere në fazën e pandemis me 10 klube, mune
prap jam për atë që të jenë 10, në fazën e kur ishte pandemia, unë ndalu të në kampionate, dhe bënën zgjidhje që mos të bjerë asë një ekip dhe i futën dy të tjera. Ku jemi me 12 ekipa, është një fazë ku ma nuk është diferenca ma e madhe, ku në me 10 ekipa shumë ma konkuruse, se nuk dhjetë a do luftosh për një humbje, përpra, një humbje çon po çon në Evropë, një humbje çon atje, ajo ka qenë mendoj çash kjo më shumë më e mirë se me 10 shkollë, se ka më shumë cilësi. Ai se u pas ka po pun pak, në ato dy ekipet më shumë duket ju a dhan shkputjen që në fillim me pike dhe ecën është edhe ka qenë një sukses. Po. Ka qenë fati juaj këtë. Cilat janë objektivet për këtë vit? Po themi u mor kampionati dhe sigurisht tani është ai momenti i vetëm që fillohet një pushim pak i shkurtër për të filluar pastaj. Një pushim shumë i shkurtër pasi që më njëherë janë ndeshjet e Evropës. Të kemi një Evropë sa më të gjatë një verë sa më të gjatë në Evropë. Kjo është objektiv. Tani ta timnoj një barierë. Për gjithë të vite, ise një vite, nuk keni pas një trofe tjetër, një kup, një këshu? Kemi pas, për dhe jo shumë ka qenë, para 15 vite i kupin e... Ko, shumë pas një pas. Po, dy ishë në kampionat. Pas një pas haka për të merë? Ja, sakt. Tani, po ti ishit këtu në superiore, do ti ishit kokë më kokë me Tiranën? Si me ndoni? Në nivel, ku jeni? Nivelin e Kuksit, të Vllaznis, të Tutës, të Partizanit, në thuaj paka shumë ku qëndroni në renditjen tonë këtu në Shqipëri? Prap kisha me cikë, kam u lidh me atë një motë që e kishë ma të të ledur i folit, s'kena fobi për lartësit, vetëm nalë. Së në vendin e parë. Po, qunin, do t'a bësh futbolist, duke qenë që e mirë me vetin stadium, është gjithmonë pranë, pushtës e plertë. Ne si prind kemi dëshirë që po, dëshirë ati tjetë, a i veqë që vendosë, tash a i me dëshirë më kërkonë që të shkojnë në stadium, i duket interesant ato pjesët, dhe të shpia shikon futbolin. Po e bërë për futbol që e lërgë klubit tënë, se do thonë gjithmonë qërë presidentit. Pikrish, kjo është këshim problemi majë. Qërë drejtori, do thonë gjithë familja ka qenë... Problemi majë malë, është ajo, jo vetëm me djallin kam pasë edhe familjarë të tjerë, që familjarë shumë të afrat, djallë dajës, djallë një agjës që kanë qenë në klub, i kam kërku prej atinve, prej agjës, prej dajës që e ju lutë në atë, gjenë në klub tjetër, që së mund jem të lujnë, po të gjithë të më hipin, por më i kokë të më thujnë, në merja ka morën, nuk e meriton djali dhe dyese. Kjo është pengesa ma... Presion shumë i madhe, presion dhe një lojtari shkëllqyre. Presion për ato lojtarë të shma shumë, që gjithëherë dhe jo thujnë, ti nuk e meriton, po kjo është arsyja, kjo është arsyja dhe shumë kezë dhe një. Si shpa dikrenti të Tirana, Kretalili. E goditën shumë një moshtë e rej, si që kështë. Ama ku shënon dhe pas e thoshe, ama se së shkështë. Jeve, kërë bulatë. Shikotë, 5 deshe e fiton. Ajo mbajt me, deshe e fiton. Ajo mbajt me, deshe e fiton. Kjo deshe e shte probleme. Këtë sezon, si ka qenë loja juve? Ka qenë stil Barcelona me shumë pasa dhe shënëm shumë? Apo keni pas një dy pyka, si që kemi pas në Tirana? Po, pikrish kemi pas një dominim shumë të malë në gjitha ekipeve. Kemi pas edhe... Pra edhe me lojë kemi dominu. Kemi pas që kemi fitu me një diferencë. Në thonë, kemi qenë shumë superior gjithë sezonës. Kemi besu prej në fillim që... Këllë është nusë këpatët? Pikër është një lëtarë të onë që është me prej Afrikën, në Nigeria, Santia de Tungji, ku ka shumë oferta të mdoja dhe kina vështirë të mbojmë. Kjo është aji për të pikasur në kampionatin e Macedonisë. Për shumë, nëse vite më parë kemi patë Rozunin, që ishte aji që pikaste, kjo është aji lojtari që do të ashojmë me vëmendje. Unë besoj që e të shkojnë në klub shumë të matë tash. Kemi edhe menagjera këtu prej Shqipërije, që shumë oferta, po nërbimi kam edhe të shumë meqë. Por e të shkej pak më lërë, kam shtibit. Qa më është e soj që po, është një 23 vjeqarë, po kam fejtë shumë mirë për klubeve shumë serioze, dhe besoj që ka që mund të bajë bon.
Omer, nuk po të mbaj më gjatë, i mbaruat pyetjet? I mbaruam dyja pyetjet, ti shkoj në fest. Po, kanë fest për të ikur, kështu që ne të gjithë do ikim në fest, kështu që. Të gjithë festojmë për Tiranë. Të falenderojm shumë që na erdhe, suksese me ekipin dhe shpresojmë që në Europë të paktën të kaloni dy faza, dy. Të treta s'ka problem. O dy bëre çave. Shumë faleminderit juve për ftesën, jam për herë të parë këtu në emision live këtu. Me këmbë në tokë. Në Shqipëri. Shumë faleminderit. Ju ju presim në Maqedoni, në ndeshje, pse jo në ndeshje të Evropës. Po galut ke treta do vim, po galut tunë tre. Kjo është kjo do shkoj. Kjo është sfidë do do vim. Garancit nuk jeni frikë. Jo, kjo është e mirë, kemi mbritur në fund të emisionit ton ditë pas dite. Shpresoj që dhe ju të na keni ndjekur, ashtu që shijuam të ne emisionin sot, të ta mbyllim pra me sport. Omer, faleminderit, rrugë të mbarë. Faleminderit Lejla, faleminderit Klajti. Ne bashkë do të takojmë sërish nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë, bashkë mirupafshim.